Nga befasitë romantike të Andit deri tek të ftuarit e famshëm brenda festës së ditëlindjes së Melisës. Melisa Leshi dhe Andi Sheu janë çifti vetëm nga emisioni dashurisë që po vazhdon akoma të jem bashkë. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Edhe pse dyshja janë lidhur jashtë programit, por janë njohur aty. Ish konkurrenti janë brëm ka festuar ditëlindjen e saj të 24 me një fest ku të pranishmit ishin dhe shumë konkurrent të emisionit të dashurisë nga të dyja edicionet. Bukuroshja ka shijuar në maksimum festën duke kërcyer dhe kënduar me të pranishmit dhe të dashurin e saj Andin. Ky i fundit krahas festës i dhuroi dhe një dhuratë që ishte një telefon iPhone 13 Pro Maxin. Kjo gëzoi pafund Melisën e cila sipas pamjeve të publikuara duket se ka shijuar çdo sekond nga spektakli që e bëri të njohur ishin të pranishëm Arjan Konomi, Adeo, Mikela, Ridvana dhe Juli.